ndryqimi i kohës së ardhjes. Rruga drejt dritës së Krishtit. Meditim. Dhuratat e hirit. Cilat janë dhuratat e veçanta që hiri sjell në jetën tonë? Përse janë këto dhurata më të çmuara se sa ato materiale? Dhuratat e hirit janë thelbi i kohës së ardhjes, duke sjellë një pasuri të thellë shpirtërore që te i kalojnë vlerat materiale. Këto dhurata janë të veçanta dhe më të çmuara se ato materiale për shkak të natyrës së tyre të pazëvendësueshme dhe ndikimit të tyre thelbësor në jetën tonë. Këtu janë disa refleksione mbi faktin se pse dhuratat e hirit janë aq të rëndësishme. Përjetimi i paqes shpirtërore. Hiri sjell një lloj paqeje shpirtërore që te i kalon në çdo pasuri materiale. Kjo ndjenjë e brendshme e qetësisë dhe harmonisë na shoqëron nëpër sfidat dhe turbullirat e jetës, duke krijuar një pasqyrë të thellë të lumturisë. Dashuri e pamatshme. Dhuratat e hirit janë shprehje e dashurisë pamatshme të Zotit ndaj nesh. Në këtë kohë të ardhjes, kujtojmë se si kjo dashuri përbëhet nga një pranim i pashpjegueshëm dhe një dashuri që shpërndahet pa kushte. Kjo dashuri e pashpjegueshme dhe e pafundme është burimi kryesor i lumturisë dhe kuptimit në jetën tonë. Shpëtimi dhe falja. Hiri sjell shpëtim dhe falje. Në këtë kohë të veçantë,
përjetojmë faljen dhe përkushtimin e hirit. Ky akt i shenjtë na sjell liri dhe lehtësim nga barrët e gabimeve tona, duke na mundësuar të fillojmë sërish me një zemër të pastër. Adventi është një periudhë e veçantë për të reflektuar mbi shpëtimin që vjen nga ardhja e Krishtit dhe për të përjetuar fuqinë e faljes dhe paqes që sjell me vete. Njohja e vërtet. Me hirin vjen njohja e vërtet e vetës dhe e Zotit. Fjala e hirit ka fuqi të jashtëzakonshme për të na udhëzuar, inkurajuar dhe frymzuar në rrugën tonë drejt vlerave shpirtërore. Ky akt i diturisë shpirtërore rrit ndërgjegjësimin dhe kuptimin e jetës, duke sjell një kuptim më të thellë të qëllimeve të jetës. Bashkëndjesia dhe solidariteti. Dhuratat e hirit nxisin empatin, bashkëndjesin dhe solidaritetin. Përjetimi i dhuratave të hirit na nxit të ndajmë gëzimin dhe dhimbjen me të tjerët. Kjo bashkëndjesi, dhëmshuri dhe solidaritet krijoi një lidhje të fortë shpirtërore me komunitetin dhe e bëjnë botën tonë më të afërt dhe më të drejtë. Bukuria e thellësisë. Hiri sjell një bukuri të thellë dhe të pashpjegueshme që nuk ndalet vetëm te pamja materiale.
Këto dhurata janë si një lloj bukurie që rrit frymëzimin dhe bën që jeta të ketë një kuptim më të thellë. Dhuratat e hirit janë më të çmuara se sa ato materiale, sepse janë burim i një pasurie të brendshme, duke na përkujtuar se sa e rëndësishme është të vlerësojmë thelbin shpirtëror dhe solidaritetin në mënyrë që të ndërtojmë një botë më të drejtë dhe të lumtur për të gjithë.